jam në studio në këtë moment të ndëruar televizionist me këngëtaren e mirë njohur vllonjate Anita Vitri. Përshëndetje Anita. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Mirë se vini, dhe është kënaqësi për ne që ju ndodheni sot në këtë studio. Faleminderit, gjithashtu kënaqësia ime është e dyfishtë. 10 vjet, gati 10 vjet larguar nga Vlora, nga qyteti juaj i dashur. Si ndihet Anita sot përballë publikut vllonjat, përballë bashkëqytetarëve të saj? Për mua ka qenë një ëndër që në të kaluarën time për këto 9 vjet ka qenë një ëndër e paralizuar. Por në këtë momente unë jetoj me këtë ëndër dhe është një nga momentet e mia më të bukura që unë pas kaq vjetëve kthehem dhe bëhem përsëri bija e Vlorës time. Shkoj një kohë gjatë, tham gati 10 vjet. Pse ka qenë Anita për publikun e saj, para publikut pra, në qytetin e saj të lindjes në Vlorë? Kjo kohë gjatë ka ndodhur vetëm për problemin e dokumentave, mbasi dokumentat e mia, unë shkova në Amerikë për një kontratë pune dhe emigracioni amerikan mendoi se nuk ishte përshtatshme unë si këngëtare, duhet të kthehesha prapë në Shqipëri, mbasi isha një këngëtare me reputacion dhe jeta ime ishte e mirë. Kështu që Amerika në për momentin nuk ishte përshtatshme për mua, por ndodhi që unë kërkova qëndrim mbasi dhe vajza ime si Bora lindi në Amerikë dhe me mendimin se do të them sa më shpejt në Shqipërinë time dhe në Vlorën time, por mbas 9 vjetëve shumë të mundipshëm për mua, unë përsëri ndodhem midis jush, ndodhem midis Vlorës time, midis publikut tim që pa të publikun nuk do të isha sot këtu ku jam. Çfarë sillni për ne? Me thënë për qytetarët e Vlorës. Për Vlorën, për spektatorët e mi, për ardhashtit e mi, për publikun tim, për qytetin tim, sjell një album të ri, sjell një emocionet e mia, sjell jetën time, të përfshirë këto në një album i titulluar Çdo gjë është e mundur me ty. Dhe çdo gjë është e mundur është titulli i albumit, por është domethënë me mua se çdo gjë është e mundur në jetë, i përkushtohet jetës time, por gjithashtu i dedikohet këngëve të mia në përkushtim të publikut tim. Është një jeta ime i dedikuar publikut shqiptar, publikut vllonjat, dhe kështu. Anita, keni shumë kohë në Amerikë. Si u duket Vlora tani që jeni kthyer? Vlora, unë do të them sa u futa në Vlorë, ky është momenti pash vetëm e njëjta Vlorën me shikimin e parë, pash një ndryshim. Ndoshta edhe nuk e prisja, mbasi nuk kam qenë shumë në kontakt, por pash një ndryshim, një atmosferë më të gëzuarsh, një atmosferë evropiane dhe ndihem shumë mirë. Nuk kam, do të them, ndonjë siklet, por kam një emocion shumë të madh që me si po prejsë të kontaktoj dhe të takojnë me ardhashtit vlonjat. E të ndalemi pa këtu, cilat të ishte surpriza për ardhashtit vlonjat? A do të zhvilloj Anita në një koncert sa afrëm vinë në qytetin e saj? Surpriza në këtë moment është vetëm ardhja ime, të shkel në Vlorën time të dashur, që kam nostalgji dhe kjo është dhe një nga këngët e mija që kam filluar videoklipin me qytetin tim të Vlorës dhe kam baruar me Vlorën. Dhe surpriza ime është në muajin e ardhshëm ose mbas 2 muajsh, unë kam obligimin tim të paraqitem në Vlorë, do ta filloj me Vlorën në një koncert, në një turne, ashtu siç ka qenë Anita e kaluar më përpara në ato koncertet e me estradën. Dhe kjo varet, ky koncert, ky turne që do të zhvillohet në gjithë Shqipërinë, por që do të filloj me Vlorën, varet nga bashkëpunimi dhe reagimi i disë mesmenave. Unë kam dëshirë, mbasi kam shumë oferta dhe bëtë mirë që ma përmendët. Kam oferta për të zhvilluar turnet e mija në nga shtatori të tori këtu në Shqipëri. Por kam dëshirë që këtë bashkëpunim të kem, nuk jam në lidhje, nuk kam tjeni për biznesin dhe se si jetën, se si kalon, dhe të njeta, se si zhvillimi ekonomik në qytetin e Vlorës, por besoj se ne jemi shumë të fortë, sepse unë e di, por shpresoj që një bashkëpunim prej një biznesmeni ose prej një kompanie vlonjate mua do të më gëzonte, do të të mirë të akoma më fortë dhe do të isha më krenare që këtë bashkëpunim ta kisha nga një vlonjat, ashtu si që unë jam vlonjate dhe vlonjati për vlonjatin gëzohet për një tjetrin. Dhe besoj se kjo do të ndodhi, pasi këngët tuaja kanë qenë mjaft të pëlqyeshme në ato vite dhe do doja të dija dhe për dini të gjithë publikut që na ndjek në këto momente. Këngët tuaja do ta kenë atë freskinë që kanë pasur në ato vite. Flasim për këngët e albumit të ri.
Kjo është një pyetje shumë interesante që publiku duhet të jetë në dieni. Këngët e mia, mbasi dhe këtë etash dhe në media, në disa shtëpi diskografike i kanë të gjuar, këngët e mia sjellin ata anë të kaluar para 90-ve, por më të fuqizuar, më të kompletuar si artiste, ka shumë surprize, pasi në këtë album do të vinë ritme të muzikës moderne, më të avancuara, dhe është një bashkëpunim, është për të parën herë, që mendoj sepse dhe media shqiptare në Tiranë më ka vlerësuar dhe më ka thënë që ju jeni flamurtarja e parë që po sillni në muzikën e lehtë shqiptare një kushtetim të muzikës të lehtë shqiptare me një muzikë amerikane. Dhe kjo është një nga veçantat e albumit që këto ritme që ju më thatë, ndërsa këto do të flasim pak më vonë për mënyrën e albumit, por Anita do të vi e njëjta si Anita e 95-ës, 96-ës dhe tani në 2004-ën, po do të vi ndoshta më e fuqizuar, më e plot dhe më shumë martësi artistike për t'i dhënë publikut tim. Jeni shumë e freskët, të cila është pika juaj e dobët, do të them. Që ruani këtë freskë. Ndoshta kjo nuk është pika ime e dobët, por faleminderit sepse nuk ju jeni artist, unë jam artiste. Në rast të parë dëshiroj t'i uroj televizionit 6+1, që është një kënaqësi që të ndodhe midis stafit tuaj. Suksese, dhe më vjen mirë që stafi është i freskët, është shumë i ri, sepse nga rinia me unë jam e juve, parini nuk ka lulëzim dhe kjo është e vërtet. Por edhe rinia ime që ekziston nga jeta e mirë dhe jeta e kontrolluar që bëj dhe nga shpirti im artistik. E ndoshta u shpreh pa gabim, dhe me thënë duhet ishte magjia kjo. Po. E kalëm të pika e dobët tani, cila është pika e dobët tani? Pika e dobët e Anitës nga ana artistike, nga karriera ime artistike, është të vi sa më pranë publikut shqiptar, se pas publikut shqiptar dhe pa të unë ndjej veten shumë keq, dhe jeta ime ndodhet me këngën dhe kënga ime duhet të jetë për publikun tim. Pika ime më e dobët është të vi në koncertet e para që do t'jap në Vlorë, të kam kontakt me muzikën shqiptare, me kolegët e mi dhe të paraqes vlerat e mia artistike dhe të jem përball në festivalin e Vitorit, të jem përball të gjithë këngëtarëve shqiptar dhe të shoh se ku është Anita dhe se sa Anita është tani dhe se sa Anita është tani përpara publikut dhe se sa Anita do të vlerësohet dhe çfarë ndryshimi ka Anita me Anitën e kaluar. Atëherë bëhet mjaft mirë që më kujtuat festivalin e Vitorit. Do të merrni pjesë në festivalet që të zhvillohen? Dëshira ime është çdo vit të paraqitem në festivale dhe nuk ka forcë dhe nuk ka kush të më ndaloj, por oferta kam filluar të jepen. Unë do të mendoj sepse edhe në këtë album që po bëj, nga ky moment i daljes së albumit, unë gjithmonë do të prezantohem në muzikën shqiptare si kantautore, mbasi këto janë vlerat që mi ka falur familja ime, talenti im, shteti shqiptar, sepse kam mbaruar një shkollë muzike për violinë, 12 vjetë, dhe është një dhunti, një dhuratë që unë tani këtë e kam një armë shumë të fortë që unë e vlerësoj në muzikën time. Dhe unë këndoj këngët e mia, ndjenjat e mia, i respektoj dhe i vlerësoj në këngët e mia. Flasim pak për albumin, si është i ndërtuar ai, sa këngë? Albumi është i ndërtuar me 14 këngë, ka shumë të veçanta. E para e veçantë është kjo që dal si kantautore. E dyta e veçantë është që kam një bashkëpunim me një kompani amerikane që quhet CEO Electronic, me James Avatar, që është orkestrusi dhe producenti i këngëve të mia, i muzikës time të lehtë, por orkestracioni është amerikan, ku dhe ai këndon, njëkohësisht këndon një këngëtar shumë i mirë, është amerikan, këndon anglisht në këtë gëshetimin që kam bërë me muzikën e lehtë shqiptare me amerikanët. Është e veçanta sepse këndoj me Siborën, me vajzën time, këndoj një duet, është një këngë që e kam kështuar jo vetëm vajzës time, po është një këngë e kështuar për marrëdhëniet fëmijë, prind, dhe ai prind sot e kujton kur ka qenë fëmijë dhe vlerëson prindin e tij. Është një ndërthurje shumë e bukur. E veçanta tjetër është tek albumi sepse është bler një këngë shumë e shtrenjtë amerikane që unë e kam përshtatur për muzikën shqip. Në këtë këngë është titullohet Mundet të kem, dhe kjo këngë është bler me shumë mijëra dollar prej meje personalisht për ta përdorur në albumin tim tani që më prek të dali
albumi tim amerikan Anita, kështu do titullohet Anita. Dhe veçanta e katërt është rapi shqiptar që kushtohet me muzikën time të lehtë. Nga Vlora ecim shumë larg, ndalemi në Amerikë. Si është jeta e Anitës aty? Jeta e Anitës është një jetë shumë e rregullt, një jetë shumë normale, një jetë që me shumë vështirësi të fillimit, sepse si çdo moment vështirësit janë kudo njerëzit vështirësit i gjejnë, të papriturat i gjejnë në një moment të jetës së tyre apo në një ambient që është i panjohur, sidomos Amerika, një shtet shumë i madh kapitalist, por tani jam shumë e lumtur, jam shumë e gëzuar, edhe asnjëherë nuk do ta ndroja jetën time që bëj tani me kërkënd, me asnjë të kaluarën apo me asnjë të ardhmen, jam shumë e kënaqur. Sa do të jetë Anita në Vlorë? Anita në Vlorë, ju përshëndes kushdo që të më shohin. Ju dua shumë, kam nostalgji, mendoj edhe njëherë atë Anitën e estradës profesioniste të Vlorës, atë Anitë që këndonte për ushtarët e Sazanit, për fshatrat, për të gjitha atë Anitë të... Nuk dua të qaj, sepse kam filluar, kam qarë në një intervistë. Atë Anitë, kur ka qenë mësuse në fshatra dhe e donte publikun e vetë dhe me ndonte edhe për nëzënësit e vetë. Por, unë do të kthehem, sepse nesër është një takim shumë i rëndësishëm, me një politikan shqiptar më kaftuar nesër në orën 10, kështu që duhet të kthehem patjetër nesër në Tiranë dhe të largohem nga Amerika të dielën, mbasi aty më pret një koncert që duhet patjetër të prezantohem. Ju uroj suksese. Si ndihet Anita përballë fansave të saj ku nje kanë studio? Mi pikërisht Oh, para juve. Kjo është një surprizë sepse në çdo studio që kam qenë në Tiranë, në kryeqytet, të gjithë, domethënë kjo është veçanta që mua më mban të gjallë dhe për freskinë time dhe për ritmet që do të nxjerr, që albumi im është, domethënë, do të pëlqej dhe kam bindje, sepse gjenerata juaj, që ju jeni një gjeneratë kur unë kam qenë atë kulmin tim artistik, ju keni qenë i vogël dhe ndoshta më keni simpatizuar, por të njëjtën gjë do të keni dhe tani që Anita do t'i përshtatet, e njëjta Anita do t'i përshtatet moshës tuaj. Tani më thoni sekretin tuaj. Ndërkohë që do thoshja, nuk e di si e kam prezantuar këtë bisedë. E kam qenë i sakt përballë hirujt tim. Jam shumë e kënaqur dhe të uroj sukses, edhe diksioni është perfekt, edhe për moshën tuaj uroj me të vërtet sukses të vazhdoni në këtë profesion kaq të bukur.